me atë sa posh edhe duke ditë që Qipra nuk është ndonjë ekip e arzakonshme, po shumë gabime, si dhe mos në mbrojtje, edhe veç në pjesën e por, Qipra mund të ishe nënte një 4 gola duke e pase ku afruan lojtarët e tyre. Andaj e posh një brishtësi në mbrojtje të Dardanëve, edhe ne fituam trime, zëra, po trinjo një herishte, por me sa... Por është anulluar. U anullu një gol. Por unë mendoj që me ekipet të më të fuqishme, unë mendoj që me këtë mbrojtje, unë nuk besoj që do t'ja dalim kështu. Sepse po shumë gabime dhe tjetër është që lojtarët e Qipros nuk ishin të gatshëm, nuk janë ndonjë lojtar me nam, që të shënoj, por gabime kishte shumë, nuk e di pse. Është bërë mirë që fituam, tash nëse zgabo jemi në vendin e dytë, të më përmirësojnë të kolegët. Por, mendoj që ka nevoj me punu, sepse mbrojtja është e breshtë, totalisht ishte në autë. Sidomos 4 gola, ashtë sytë e mi e ponë që pjesa parë do të mund të shënanën. Ishte në golë, por tjetër o që nuk patën fatë Qipriotët të shënojnë. Nëse morim lojën përgjësisht e mirë, mesatare, prita më shumë, duke i di që Kosova, Qipron, e ka demolu disa herë, por kësi hovi nuk pashë që ishte në lojë shumë e mirë. As dram po ty, si të do kësonte, me ndonë që Kosova ishte shumë e fort, apo Qipro ishte shumë e dopt? Kritikat janë të mirës të ardhura, dhe për kritikave vjenë dhe të kvaliteti, mirë po më përgjësi, me ndonë që nuk është momenti për kritika. Nuk është vetëm mbrojtja e Kosovës, ajo e cila pësën gabime, ekipet që mundohen të luin futbol, të ofrojnë kombinime, pasime, aty ndodhin edhe gabimet. Mirë po, ajo e cila duhet potencohet sot, është një lojë mirë kualitative, sidomos në banë krenarë, mu personalisht më kënaqë, që mbroj si shënën gullë. Dhe me thonë ato, jo nga korneri, jo nga një rëthane pak jartë, por pas disa kombinimeve, nëse zgaboj 9 apo 10 kombinime në mes fush, edhe ofrohet mbrojtësi dhe shënon gol. Kjo të fletë shumë. Këto e bëjnë prestacionet e mëdha. Ato që vinë dalë nga dalë mirë harmonike, deri te porta kundërshtarit edhe vjenë në pozicion për me shtu mbrojtësi. Kur shuton mbrojtësi, shuton aq saktë, sa që si kur një sulmus. Pjesa tjetër, dy gola tjera kanë qenë jashtëzakonisht teknike, gola mjeshtrore, gola që ofrojnë